Mirëmbrëma të nderuar televizionistë dhe mirë se erdhët në watching. Siç ju e keni parë, vazhdon ende debati, le të themi, është I ashpër debati lidhur me politikat e reja fiskale që do të adoptojë qeveria e re në vitin 2014, por edhe projekt buxhetin e ri ka diskutime të forta edhe në komisionet parlamentare, por edhe me grupet të interesit, është përfshirë madje fort edhe opozita, kryesisht me grupe të interesit të ditë të fundit. Ne do të flasim pikërisht për këtë çështje dhe sigurisht edhe mbi një marrëveshje, le të themi të arritur, mes qeverisë shqiptare dhe fondit monetar ndërkombëtar, që është bekuesi I këtyre politikave të reja fiskale bashkë me Bankën Botërore të qeverisë shqiptare. Për këtë unë kam ftuar zotin Erjon Luçi, zëvendës ministri I financave, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në watching. Dhe zotin Luan Bregasi, presidenti Business Albania, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në watching. Zoti Luçi, po nis pikërisht nga marrëveshja e nënshkruar, pritet nënshkruar gjithsesi, po me të cilën keni rënë dakord mbi termat kryesore të marrëveshjes me fondin monetar ndërkombëtar, jo më larg se një ditë më parë. Çfarë po bëni, po shtoni borxhe të reja vendit 300 milion euro? Ja vlen ti marrësh për të shlyer detyrimet ndaj biznesit? Ndërkohë që parametrat ekonomik mund të ndryshojnë shumë çka? Marrëveshja me fondin nën kam frikë që po shikohet nga një këndë disi shumë I ngushtë dhe thjesht duke përmendur pjesën e borxhit. Pjesa e borxhit është pjesa e fundit e marrëveshjes me fondin dhe është një komponent I marrëveshjes, domethënë që mund edhe mund mos shfrytëzohet. Megjithatë, prej termave të mirë, domethënë ideja vlen. Ajo që ka rëndësi si vlerë e shtuar për me marrëveshjes me FMN është domethënë besueshmëria që krijon përfshirja e FMN-s në përgatitjen e politikave ekonomike dhe fiskale, si dhe sinjalin pozitiv që t'i jep tregjeve domethënë. Politika gjithsesi shumë shtrënguese apo jo? Jo domosdoshmërisht. Domethënë mund të flasim edhe për atë domethënë dhe FMN-ja ka kohë që ka treguar domethënë goxha më fleksibilitet duke filluar nga eksperjenca e Greqisë edhe në vende të tjera domethënë, por edhe në rastin ton për shembull, unë vetë personalisht domethënë jam I surprizuar pozitivisht, domethënë për fleksibilitetin e treguar nga FMN-ja në krahasim me atë lloj shtrëngese që ju diskutonit më parë. Unë vetë jam përfshirë domethënë në negociatat me FMN dhe një pjesë e madhe domethënë e kushteve që nuk janë në një sekret ose në një bisedë e ke parasysh pas dyerve domethënë bëhen rreth përmirësimit të menaxhimit financave publike. Domethënë për bizneset nuk do ketë më vonesa pagesash nëse ne ndjekim disa nga ato masa që kemi rënë dakord me FMN. Gjëra që ne I kemi pasur edhe në program, edhe më përpara, pikërisht mangjen e vonesave, domethënë të pagesave. Zoti Luçi, se Fondi Monetar Ndërkombëtar me njërën dorë jep, po me tjetrën merr. Kur pret që t'i vini fre ekonomisë, të rregulloni parametrat kryesisht që lidhen me borxhin publik? Kur pret FMN-ja që kjo të ndodh? Mund ta ridefinoj para përfshirjen e FMN-s dhe të partnerëve të tjerë ndërkombëtar, domethënë, sepse konsiderohen sikur janë frenues, domethënë, dhe frenimi është qëllimi në vetvete. Jo, ata janë rregullues. Në çastin që një vend I caktuar si ne mund të hasi vështirësi për të rinovuar dhe për të marrë më shumë borxh, për të mbajtur të lartë nivelin e shpenzimeve që janë shumë të nevojshme, domethënë, edhe për të mbështetur ekonominë në këtë çast. Por ne jep një ekstra siguri te tregjet, domethënë, që ky vend mund të eci përpara dhe të zhvillohet, domethënë, në një mënyrë të qëndrueshme. Pra, është një sigurim në vetvete, domethënë, që të krijojë komoditetin që ti ta menaxhosh këtë kalim periudhe të vështirë, domethënë, pa shkaktuar akoma më shumë vuajtje për ekonominë. Ja të themi një skenar tjetër për shembull, po të themi ne të vazhdonim vetë, domethënë, dhe pa FMN-n ose pa mbështetjen, domethënë, të aktorëve të tjerë. Dhe këtu nuk është vetëm FMN-ja, ke Bankë Botërore, është Komisioni Evropian ose Bashkimi Evropian në përgjithësi, që mund të ndihmojë. Ti varesh vetëm nga tregu I brendshëm që deri diku është I kufizuar dhe ai domethënë është likuiditetin e ka deri diku domethënë të kufizuar dhe nga tregu I jashtëm. Qase që ti do të bësh një politikë ekspansive, domethënë ose të themi të shmangësh edhe rritjen e taksave ose gjëra të tilla. Ai treg domethënë mund të lë një ditë bukur domethënë pa të financuar. Çfarë ndodhi domethënë ti të nesër në mëngjes që ka ndodhur, nuk është një gjë domethënë hipotetike që po flasim domethënë, ke 3 vite rresht domethënë që
në mëngjesin e mes vitit për shembull, janë parë domethënë shkurtimi i shpenzimeve buxhetore. Pikërisht sepse parashikimet dhe mënyra e menaxhimit domethënë financave publike ishte domethënë mbi optimiste. Tani marrja themi e një farë sigurie themi nga partnerët ndërkombëtar, ty të krijon këtë mundësi domethënë që këtë shpërndarje domethënë të rregullimit domethënë të shpenzimeve dhe të marrjes borxhe etj etj të bëhet në një mënyrë më graduale, pa që nevoja të godasësh ekonominë, sidomos në kohën më të keqe që mund të jemi tani për shkak të aspektin e ngadalësimit. Po, zot Luçi, në fakt zoti Bregasi, do të jetë kështu, nuk do të goditet ekonomia duke marrë një borxh të ri. Mund të jetë shumë komode në këto momente qeveria shqiptare, sepse shlyen një detyrim të prapambetur ndaj biznesit, por pas kësaj, çfarë do të ndodhë? Biznesi si e shikon këtë gjë? Parë dhe në këndvështrimin e politikave të reja fiskale, këtë rikthimi njëherë të fondit monetar ndërkombëtar, le themi me dorë të fortë pas 2008-s që marrëdhëniet ishin këndvështruar. Në vitet 2000-2005, do të thënë unë kam drejtuar atë rëdhëm në tregtisë. Dhe përgjithsisht biznesi ka qenë kundër fondit monetar ndërkombëtar, jo kundër se institucion, por kundër politikave që ne mendonim se ndiqte FMN-ja në ato vite, e na duket sikur na pengonte të rriteshim me atë kujdesin e tepruar, me atë zellin e madh, ku dijon kontrollit gjithë etj. Dhe biznesi atëherë ishte më moshë më të re, kanë qenë më rebel sipër marrjes atëherë, kanë qenë më ambicioz, kishin më shumë guxim, ishin në fillimet tona, domethënë. Mos më thoni që në 2013-ën jeni më pak ambicioz. Po, është 2001-shi, ishte vitit 2000, do më thënë, dhe ekonomia nuk ishte filluar, si më thënë, ishim krejt në rritje, gjithë kishte, do më thënë, sektor të paprekur, do më thënë, kishte më pak konkurencë, do më thënë, dhe ndonë në të rritje në shpejtë, në duke si kur FMN-ja në bënd të pak presion me ato politikat e kujdeshme, kujdes këtë, kujdes atë. Dhe në fakt e kemi kundështuar, më kujtohet shumë mirë, kemi pas shumë debate atëre, sigurisht, ishin dhe të moshës sonë më të re atëre. Por në këto 4 vitet e dyta të qeverisës djath, ne kuptuam që FMN-ja ka qenë e nevojshme të ishte në Shqipëri. Për shkak të një pakujdesie shumë të madhe që ka treguar kjo qeveri në mënyrë të veçantë në qeverisën e dytë, ndaj kujdesit, ndaj institucioneve monetare, ndaj sipërmarrjes, ndaj detyrimeve, ndaj nivelit të borxhit etj. Cilat FMN-ja dhe institucionet e tjera ndërkombëtare janë specializuara për të treguar vijën e kuqes së deri ku mund të shkosh. Ky endek i madh që u krijua midis punës që bëri sipërmarrja private dhe borxhit që i krijoi qeveria, më fjalë, në rast se do ishte FMN-ja, jam i sigurt që s'kishte ndodhte ky handicap shumë i madh, domethënë që qeveria punonte. Nëse dini dhe më komod nga fakti që që FMN-ja po jep tashmë 300 milionë euro bashkë me Bankën Botërore. Por them që qeveria, domethënë, pavarësisht se e ka pranuar FMN-n dhe ne nuk jemi kundër kësaj, duhet që të ndërtojë një raport më të drejtë midis kompetencave, po them në thonjza që mund jemi FMN-s dhe lirisë që duhet të ketë vetë qeveria jonë dhe sipërmarrja jonë për të ecur me tregusit që ne mendojmë dhe rrugët që ne propozojmë se janë më efikase për ekonominë shqiptare. Në këndvështrimin tim të sipërmarrës, FMN-ja është një institucion teknik. Domethënë, po të shikosh, përgjithsisht propozon masa brenda një kuadri të caktuar ligjor. Pra brenda kuadrit tuaj ligjor që keni thotë bëni këto lëvizje, që sigurisht janë më shumë kalkulime shifras se sa orientime dhe udhëzime për politika të reja zhvillimi, për këndvështrime të reja politike dhe ekonomike. Nga ky parë në këtë këndvështrim ne do të bëjmë shumë kujdes në marrëdhënien me fondin monetar ndërkombëtar. Le të kalojmë tek debati realisht për çfarë zhvillohet dhe sigurisht që lidhet me taksat dhe kur flitet për taksat, reagimi publik është i madh sepse duket sikur ne paguajmë qeverinë ndërkohë që nuk është problemi. Dhe na duket sikur politikat e reja fiskale do të na grabisin. Jo, zoti Luçi? Për të vazhduar aty ku la, zoti Bregasi. Shof një reagim të ashpër të biznesit që paralajmëron që investitorët e huaj do i hiqni qafe me këtë rast. Çfarë do të ndodhi? Do shohim lëvizje, leta vëm. Mbledhje valixhesh të investitorëve që do ikin nga Shqipëria apo çfarë? Do ndesha ta vija pak edhe ndryshimin e politikave të taksave dhe propozimet e tjera, domethënë në një kuadër pak më të gjerë, sepse shikohet shumë ngushtë dhe debatohet shumë ngushtë, domethënë përfshi edhe taksat individuale. Që po ti shikosh në mënyrë të izoluar, mund të arsyetosh ose mund të kthesh në lajme negative. Por janë disa fakte që ne duhet të kemi parasysh përpara se sa të interpretojmë këto politika dhe
politikën në përgjithësi, domethënë ekonomike të qeverisë. E para është që ekonomia e njëherë është ngadalësuar dhe duhet patjetër nxitja domethënë e rritjes ekonomike në një mënyrë apo në një tjetër. U tha që borxhi është mbi bërë dhe arritet e një pikë domethënë që në vend të nxisë ekonominë ka filluar ta frenojë domethënë duke krijuar borxhe të tjera domethënë dhe duke krijuar edhe një paqartësi domethënë se kur do të marr lekët domethënë nga firmat që kanë nisur përpara. Kështu që pjesa e borxhit që lidhet drejt për drejt me këtë firzamonikën e politikës fiskale domethënë pak a shumë është e mbyllur domethënë nuk është se mund ta zgjerosh më shumë sepse prishet domethënë komplet sistemi domethënë fiskal që e kemi marrë edhe si alarm nga S&P dhe nga të tjerë. Tani të ulësh penzimet është prap një mas domethënë jo shumë efektive sepse të gjithë e dim domethënë që shpenzimet në sektor të tillë për shkak të shëndetësia, arsimi, rendi për shembull apo dhe në sektor tjerë dhe infrastrukturën përfshi domethënë për mbajtjen e rrugëve për shembull janë pamjaftueshëm. Kështu që lind nevoja domethënë e zgjerimit të hapësirës fiskale për të mbajtur shpenzimet e shërbimeve që flasim domethënë përfshi edhe energjinë domethënë. Brenda të themi kësaj firzamonikës si e themi kemi hapur domethënë një pikë domethënë që nuk mban më. Tani çfarë mund të bësh në këtë rast? Zgjidhja në këtë rast është rritja e taksave? Jo, zgjidhja në këtë rast është domethënë zgjerimi i bazës së ardhurave. Tani zgjerimi i bazës së ardhurave mund të bëhet. Dhe kjo ndodh vetëm duke rritur taksat apo duke mirë administruar mbledhjen e taksave? Kjo ndodh pikërisht domethënë me të dyja, domethënë edhe duke përmirësuar administrimin, që është një komponent i rëndësishëm domethënë i paketës fiskale, ka goxha masa domethënë që do çojë në një përmirësim domethënë të administrimit të taksave. Përfshi edhe përfshirjen të themi të crown agents, për shkakun që ishte një masë, domethënë deri diku afat shkurtër, domethënë për të përmirësuar të ardhurat shumë shpejt, por ka edhe disa masa të tjera si vendosja e një sistemi të ri informatik, domethënë në drejtorinë e taksave, domethënë për të përmirësuar mënyrën se si e ke pasur mblidhen dhe se si menaxhohen taksat. Por kjo është afat mesme deri në afat gjatë. Nuk mund të presësh të themi që e ke pasur të përmirësohet administrimi i taksave dhe mbi bazën e këtyre parashikimeve bazosh shpenzimet që janë aq të nevojshme domethënë për ekonominë. Le ta dëgjojmë mendimin e biznesit për këtë pikë. Edhe të hecim pa. Dhe domethënë politika e taksave është e pashmangshme. Unë do thosha vetëm dy gjëra. Taksat janë ato që do thosha vetëm dy gjëra. Që i kemi deri në vdekje. Do thosha vetëm është sigurt vdekja dhe taksat. Do thosha vetëm dy gjëra për do thosha vetëm dy gjëra për politikën e taksave përpara zotit Bregasi të mërtellak. Është domethënë në përgjithësi një rritje domethënë që është bërë në linjë me harmonizimin me direktivat e EU-s, përfshi edhe akcizat e tjera etj. Domethënë mund, si thash, individualisht domethënë të duken domethënë si ndryshime domethënë drastike, por nuk janë ndryshime aq drastike edhe në krahasim me rajonin. Po ti marrim një për një. Domethënë llogaritjet mund të bëhen me përqindje etj. Etj. Domethënë dhe mund të shikonin domethënë numra. Absolutisht, po kjo. Por ideja është që mos e keni vetë krijuar këtë situatë që grupet e interesit, publiku e kupton se të tillë, që po ndodhin ndryshime drastike sepse ju keni patur një mungesë totale transparence gjë për cilën jeni akuzuar. Është një biznes. Dhe që është një element tjetër, domethënë që unë e bëj jo thjesht teknik, domethënë, është që shumica domethënë e ndryshimeve janë në linjë me atë që ka qeveria domethënë e deklaroi edhe përpara zgjedhjeve. Kështu që nuk ka, të themi, po kundërshti ka pasur gjithsesi te përpara zgjedhjeve apo jo? Po, megjithatë domethënë ishte prap është domethënë në një masë të madhe është brenda domethënë atij programi domethënë që është pallur domethënë edhe përpara zgjedhjeve. Kështu që megjithse ne domethënë për vonesat kërkojmë një falje domethënë edhe për megjithse kishte ju thoni që gjithsesi biznesi ishte i përgatitur dhe i njihte shtyllat bazë për të vonuar domethënë bërjen e paketës re. Përsëri domethënë duhet të themi që ajo në një masë të madhe ishte kompensuar nga dialogu domethënë që ekzistonte përpara domethënë e ke parasysh ndorëzimin të kësaj pakete. Megjithatë duhet mbajmë parasysh këto dy gjëra domethënë që ke një ekonomi domethënë që do nxitjen dhe ana tjetër është domethënë që duhet mbash shpenzimet e larta. Dhe shpenzimet e larta domethënë janë funksione bazë domethënë për ekonominë. Dhe funksionet bazë për ekonominë domethënë shqiptare janë të pamjaftueshme tani që flasim. Domethënë përveç politikave që thamë domethënë që kanë krijuar borxhe domethënë dhe shpenzimet nuk arritën nivelin që duhej domethënë që të arrinin për të mbështetur aq mirë biznesin. Zoti Bregasi, pse nuk e shikoni ju më qartë këtë sqarim që jep qeveria tek e fundit? Kjo është situata financiare në të cilën ndodhemi dhe duhet një lloj shtrëngese dhe duhet të marrë dhe një bar biznesi apo jo? Absolutisht biznesi e kam mirë kuptuar qeverinë në përgjithësi për këto lëvizjet e fundit që ka bërë,
në kuptimin që kemi një realitet caktuar, kemi një situatë vështirë ekonomiko-financiare, kemi një grop shumë të madhe, cilën debatojmë për rrugët e mbushjes së grope, ndoshta mund debatojmë dhe sot. Dhe nga kjo pikpamje, nuk kemi kundërshtim që këta dëgjojnë, domethënë të gjitha mundësitë që ekzistojnë në treg për të ndryshuar situatën. Çfarë ju shqetëson ju? Po, dhe kjo na shërben edhe nëse si përmarrje, tha dhe Erjoni. Por duke bërë një, duke konkretizuar edhe përgjigjen e pyetjes suaj, dëshiroj të them zotit Erjon që dakord që një pjesë e këtyre masave që ka marrë qeveria përkojnë edhe me premtime elektorale që ka bërë pranë zgjedhjeve. Por ndërkohë, domethënë ka disa gjëra që nuk janë në koherencë me këtë çështje. Për shembull, për tatim fitimi që bëhet debati më i madh, është thënë që do të ketë tatim progresiv dhe okay, dakord, po e pranojmë edhe tatimin mbi fitimin progresiv. Edhe premtimi për biznesin e vogël, ne po tregojmë një solidaritet edhe se sipërmarrës, më dhënë me le të rriten edhe ata nëpërmjet dhe përmirësojnë dhe edukatën fiskale, domethënë. Po biznesin e vogël qeveria duhet t'ia hiqte fare. Po, ja ka hequr tatimet, po tatimi mbi fitimin e ka lënë 7.5%. Problemi që ne po diskutojmë sot është kjo, që është thënë që tatimi i fitimit do të jetë progresiv dhe është thënë që për tregun konkurent do të ketë 1% ndoshta pak më të lartë se sa taksa e sheshjes sot 10%. Ndërsa për tregun e rregulluar do të ketë një diferencë në tatim fitimi, se përsëri ne nuk jemi të barabartë. Dakor, nuk na keni krijuar barazim me biznesin e vogël. Okej. Okay. Por s'na keni krijuar barazi as me operatorët në treg që janë që funksionojnë me koncensione të rregulluara nga qeveria, me licenca, domethënë që janë monopol, me tregje monopol. Pra ata tregjet monopol që fitojnë më shumë, prapë do paguajnë 15% dhe ne që kemi shumë afër fitimin me shpenzimin, do paguajnë prapë 15%. Pra kjo, një vërejtje është që mundet ta tim fitimi për një impakt 60 milion dollar, mund mos ishte futur për pikpamjen time personale se sipërmarrës. Edhe si të një njeriu që kam dëshirë dhe obligim maksimal që ky vend eci, të përparoj, të rritet, të zhvillohet, se ne këtu i kemi. Zoti Luçi, pse nuk e keni bërë pikërisht këtë ndarje? Se kjo ka qenë një kërkesë e biznesit, e cila ju rishtrua, le të themi, edhe pas zgjedhjeve sapo qeveria erdhi. Le të jetë 20% dhe 25% për kompanitë që kanë tregun të rregulluar. Pikërisht për ato kompani që kanë tregun. Monopol. Ti si mundet një kompani që ka për shembull licencën e pullës fiskale që fiton 30 milionë euro dhe unë që kam një licencë që kam edhe me 20.000 konkurentë në Shqipëri që konkurrojnë produktin tim. E kam 15% dhe po dhe ky do ta ketë prapë 15%. Pse nuk e bën këtë diferencë? Pse nuk e bën dhe këtë të diferencuar? Progresiv. Është observim shumë i saktë dhe janë bërë dhe po bëhet një shqyrtim, domethënë, të gjithë tregjeve, domethënë, që kanë preferenca të tilla, duke filluar nga tregu i hidrokarbureve, që është në një diskutim e sipër për shkakun për të shikuar për të rishikuar domethënë paketën e lehtësimeve domethënë që jepet, gjithmonë pa dëmtuar të nxitjet e sektorit, por dhe sektorët e tjerë do shikojnë një nga një, por ndryshimet të tilla që janë të lidhura me marrëveshje domethënë legale duan pak më shumë kohë domethënë për të negociuar dhe për të futur. Dhe një dakord, ka duhet një kohë, e kuptojmë, por i ratë shkurt, më na duk pak, më i ratë shumë shpejt, brëm. Do shta dhe s'keni kohë, po na thoni që do të rregullohet për një vit ose gjithë vitit tjetër do jetë një debat i madh për gjithë paketën fiskale, për fiskun. Po, do ne do ne do jemi më të mira të zgjerimit të rregullimit të tregut. Do ne sepse qeveria mund të jetë vërtet në vështirësi, po edhe biznesi është në vështirësi. Në një anë duhet të kthesh një borx, duhet të rimarr veten, duhet nuk do ta. Ne do diskutojmë fal Erjon. Është domethënë jeni të dyja palët pak a shumë në vështirësi dhe për në pikpamjen time në këtë vështrimin tim, duhet një herë të tregoj sa aft është në menaxhimin dhe administrimin e këtij sistemi që jemi. Pra ti do të provosh njëra, e i zotit, ta qeverisësh të vend, pas se ti kalove direkt në taksa, pa provuar se e i zotit mund të regulosh në budget, këtë të arru që do të kryosh, mund të kryosh shumë mirë me administrimin më të mirë të këti sistemi, që do të thotë zgjerim të bazë dhe gjithat dhe juve, luftën kundër informalitetit. Për mua, si përmarës, do të kishe një objektiv, që këtë vit që vjen, do të ulim 10% informalitetin. Me 10% informalitet, e gjithë këtë budget që ju do një të merë një nga rritja taksave, nuk po them 100%, por 78% do të siguroj. Pra ju pse ka arsyetuar qeveria pikërisht që me këtë sistem taksash nuk dilej nga rruga në cilën po shkon? Pra duke ju rikthyer pamjes disi më të përgjithshme, domethënë të gjërave dhe duke pasur parasysh që duhet të shkojmë në një nivel pak më
të menaxhueshëm dhe më pak të kushtueshëm të pagesës së borxhit të madh që ka Shqipëria. Tani ne paguajmë, domethënë, duke filluar edhe nga viti tjetër, gati mbi gjysmën e investimeve publike në formën e interesave. Kështu që gjysmën? Po. Mbi gjysmën, 3% të GDP-s, ndërkohë që investimet publike I ke tek 5%, 6% të GDP-s. Kështu që po flasim, domethënë, për një nivel shumë të madh, domethënë, të interesave. Për të kaluar në një nivel më të menaxhueshëm të kësaj bare, domethënë që nuk është e ulët, përveç që është e rrezikshme, por e lëm pjesën e rrezikshme, por është e kushtueshme në radhë të parë. Duhet jo thjesht të përmirësohet administrimi, që është një gjë që duhet, është drejtë, duhet ta merret, merret e mirëqen dhe do ndiqet, domethënë, por përveç asaj, edhe sikur të merrnim që do kishte një mirë administrim, domethënë, ndryshimi me një politikë taksave do ishte i pashmangshëm. Këtë nuk e themi vetëm ne dhe nuk është një gjë domethënë që e ke parasysh zgjuam sot mëngjes edhe vendosëm mbajtë dorisëm edhe taksa, domethënë, është një gjë që është thënë prej kohësh, jo thjesht për Shqipërinë, por për gjithë rajonin, domethënë, që I çoi taksat në një nivel, domethënë, gjatë të kësaj, të themi konkurrencës së niveleve, domethënë, të ulta të taksave, domethënë, nivele për shkakun që edhe Europa, domethënë, është tani, domethënë, e habitur, domethënë, sepse Ballkani, domethënë, mund të ketë, domethënë, taksa të si mund të përballoj, domethënë, taksa kaq të ulta. Një gjë tjetër, 9%. Një gjë tjetër që po nuk janë vende tamam për të krahasuar, domethënë. Serbia filloi të rrisë pikërisht për kësaj presioni, domethënë, për këtë presioni që ka, domethënë, për I ka rritur, domethënë. Dhe Malizi, domethënë, ka filluar të mendojë të rritë. Gjithë rajoni tani është në presionin, domethënë, për të rritur. Dhe nuk e them si gjë negative, e them, domethënë, për të kthyer aty ku duhet të jenë normalisht. Domethënë, nëse ne flasim që ky është një sistemi I përbashkët, domethënë, qeveri, biznes, publike etj. Etj. Domethënë, duhet të gjenden, domethënë, mënyra të tilla që janë në ekuilibër. Nuk mund të thuash për shkakun që un dua thjesht të mbaj taksat e ulta, domethënë, ndërkohë që nga ana tjetër kërkon, domethënë, që dua edhe këto shërbime, dua të gjitha, domethënë, gjërat që vijnë me shpenzimet e larta. Që domethënë këto gjëra deri diku duhet balancohen. Edhe borxhi, siç e tham, domethënë, pavarësisht nivelit të tjerë, ka një limit, domethënë, edhe një individ, domethënë, nuk mund të hyjë, domethënë, borxh pa. Ne kuptojmë që, domethënë, qeveria duhet I merrte këto për shkak të mbushur të këtë grobën e madhe, dakord. Por pikpamja jonë është që në duart, në xhepat e biznesit Po ti lësh pak më shumë lek biznesit dhe është më mirë se ti lësh më shumë lek shtetit. Se biznesi do hapi. Është shumë saktë, megjithatë jemi tek punë, do mbrojë teknologjinë. E në fakt ka ndodhur kjo, ka hapur biznesi vendet e reja punës sepse ta mbaroja pak këtë domethënësi. Jo, dakord, po duhet parë vit pas viti dhe si ka qenë rritja. Nuk ka shans të hapi vende pune. Ta mbaroja vende pune vetëm mjet investimeve. Ta mbaroja pak të si. Ato lekë që na dhan, ne I hodh morëm dhe lek në banka dhe këto sa ndan dhe lek na krijon dhe një bosh. Ta mbaroja pak të si diskutim të nivelit të taksave, domethënë që jo, është më shumë domethënë në këtë aspekt, domethënë që prap nuk po flasim për një gjë drastike, po flasim për një gjë normale. Po flasim domethënë për rikthim tek ca ekuilibra, për shkakun që prap me nivelin që ne flasim taksave, domethënë janë poshtë, shumë poshtë domethënë Europës së përgjithshme. Dhe nuk janë elementi më I rëndësishëm që ne mund të konkurrojmë. Fakti që absolutisht, po ne ndërkohë nuk mund të konkurrojmë as me standardet europiane apo jo. Bravo. Por standardet europiane nuk janë taksat. Janë cilësia e fuqisë punëtore, është cilësia e energjisë, është cilësia e rrugëve, është cilësia e menaxhimit, domethënë të marrëdhënieve të ndryshme shtet, biznes etj etj. Dhe këto janë akoma më të rëndësishme, domethënë. Po të pyesësh biznesin, dhe kjo nuk është një gjë, domethënë, që prapë e nxorëm tani dhe, ose e them unë, domethënë. Nuk është se kanë zgjerë nivelin e taksave, edhe kur ishin taksat e larta, domethënë, ose taksat e mëparshme, domethënë, si elementin kryesor të problemit bërit biznes në Shqipëri, ka qenë mënyra e administrimit taksave. Dhe tani Luani mund ta mbështesi, domethënë. Bizneset e kanë bezdi, domethënë, ose më sakt, kanë problemin, domethënë, të marrëdhënieve, domethënë, më shumë me tatim taksave. Nuk është problemi, domethënë, I nuk është që diskutohet tamam numrin, diskutohet, domethënë, pikërisht, domethënë, që ai vjen me një plan, domethënë, dhe dua këtë, domethënë. Nuk, ndërkohë që kjo marrëdhënie duhet rregullohet dhe dalim tek tjetra, domethënë, është më shumë cilësia, nuk është sasia që po që është ajo që është kryesorja. Kështu që edhe këto taksat e ulta ka qenë më shumë iluzion, domethënë që ose një rrugë e shkurtër, domethënë që nuk të çonte larg. Një rrugë e shkurtër që edhe vendet e tjera e provuan, domethënë që në aspektin e investimeve nuk është që pati ndonjë bum të madh. Mos ngatrojmë, domethënë, investime të bëra, themi, në aspektin e shitjes së aseteve publike etj etj. Ato nuk janë investimet huaja, domethënë, të mëdha. Investimet e huaja, domethënë, në gjithë rajonin nuk kanë ndryshuar shumë si pasojë këtyre taksave të ulta. Kështu që në këtë aspekt ne thjesht domethënë po riekuilibrojmë domethënë disa po këtë taksa në rrugë kemi. Këtë që thot biznesi e ka ta amplifikuar, të rritur parsyje, për çfarë thot? Për çfarë thot këtë gjë? Apo tek e fundit biznesmeni jemi dhe qëllimi final është të fitojmë sa më shumë. Jo, kur qëllimi është pozitiv,
edhe taksat mund të rriten, se nuk është një çudi e madhe. Problemi që ne duam të diskutojmë është që për të mbledhur 180 milionë dollar më shumë, a për kaq bëhet fjala? Ju keni ndështuar gjithë sistemin e taksave apo jo? Afërsisht, kështu na tha 18 miliard lekë. Qartë. Që do të thotë nga cilat 60 milionë dollar është impakti që jep tatimi mbi fitimin. Apo jo, se ju unë çu e di, nuk e di. Qartë. S'ka problem nëse. Që të mos bënim, mos krijonim ideni që po bëjmë rritje taksash, domethënë ka pak spekulime edhe çështje, se nuk është ndonjë çudi e madhe, po ta them prapë, unë jam vetë sipërmarrës. Por këto 60 milion dollar mund të merresh në një rrugë tjetër, domethënë edhe pa bërë këtë rritje tatim fitimit që krijon idenë që bën Shqipëri rritje tatim fitimit, çapo bëhet ku diun etj etj, sidomos për investitorët e huaj që sigurisht e kanë parë këtë vend dhe vazhdojnë ta shikojnë si një vend atraktiv për investime në krahasim me rëvendet e rajonit, sigurisht me Maqedoninë. Ajo që do të merrni nga biznesi është shumë çka, zoti Luçi? Apo nga ana tjetër mund të rrisni informalitetin dhe s'do merrni asnjë gjë nga biznesi. Ta vendosim, mund ta rrezikoni edhe këtë gjë. Ta vendosim edhe në një aspekt tjetër, për shembull. Ndërkohë ju njoftoj që na ka mbetur vetëm 2 minuta ekë. Të jap. Kështu që jemi të jap një përgjigje pozitive, domethënë për atë që ju preken vetëm disa argumenta. Ajo mazë, domethënë që është një 60 milionë, është një kontribut i përbashkët që kërkohet, domethënë për t'ju dhënë në këmbim në periudhën afatshkurtër, jo më pak se sa 20-30 miliard në të injektuara, domethënë për kthimin e atyre pagesave të prapambetura, domethënë brenda vitit ardhshëm, që është një impakt shumë i madh se sa të themi ky kontributi 6 miliard që kërkohet të paktën në periudhën afatmesme. Ajo që po thuhet është ne po ju konvertojmë një 30 miliard që të menjëhershme në çastin që ekonomia është më ngadalë nga gjitha. Kështu që domethënë duke pasur parasysh që prap nuk është thjesht domethënë një prej taksave, është kompleksi themi këtyre flukseve dhe në hyrje dhe ndalje për biznetet që ndihmon. Dhe kjo për shembull është e negociuar, domethënë për të dalin prapë tek marrëveshja e FMN-s, pikërisht për të fituar kohë në aspektin e injektimit të likuiditetit në ekonomi atëherë kur duhet më shumë. Se sa të presim, domethënë derisa të dalin biznesi vetë. Një rrugë se ku mund ta gjeni së sipas. E para, po them vetëm dy shembuj të keq qeverisjes më parshme, që i ka dhënë dy shërbime koncesionare, një kompani apo dy kompanive private, të cilat marrin në vit 65 milion dollar, dhe këto mund t'i marrë shteti, dhe një nga këto është shërbimi i pullave fiskale, që i ka afërsisht 30 milion dollar fitimi në vit, që do të thotë bëjmë 40, sa bën kjo, 40 milion dollar, dhe shërbimi i skanimit të doganave, që është afërsisht 20 milion euro në vit, që dhe kjo shkon 25, pra rreth 65 milion dollar, me këto dy shërbime, që ne jemi dakord t'i paguajmë prave, dim që i paguajmë kot tani, se po t'i merrte shteti shumë mirë. Dhe ju e kështë rregulluar tatimin e fitimit. Do më thënë, janë shumë shëmbuj praktike nga ato që ne paguajmë, që do të thotë i përkishtë e pak. E ndoshta për këtë mund t'ju kishtë shërbyer shumë mirë edhe tryeza me biznesin. Që të mos filoni në dërgjë të vërë. Se vërë 200, po duhet të siguroj që... Vetëm 30 sekunda që... Të gjitha mundësit janë parë ras pas rasi dhe nëse, do më thënë, pjesa legale dhe pjesa e kohës do na ndihmonte për të rishikuar gjërat, domethënë ato do rishikohen. Ka shumë s'ka pas. Megjithatë, të gjitha gjërat domethënë janë për të ripar domethënë sepse politika nuk fiskale nuk është se do mbaroj këtë vit domethënë ose për vitin tjetër domethënë dhe është politika afatmesme. Kështu që jam i sigurt që do takohemi përsëri dhe do diskutojmë ndoshta edhe në disa nga ato masat domethënë që sapo diskutuar. Ne nuk do të diskutojmë në 2015-ën, do diskutojmë shumë më herë, do diskutojmë edhe në vitin e ri, ndoshta edhe javën që vjen, sepse kjo mbetet një temë nxehtë që vazhdon të diskutohet edhe në komisionet parlamentare, do të miratohet edhe në kuvend, nuk di se sa ndryshime do të mund të pësojë ose do të adaptohet motamo e tillë. Megjithatë, debati mbetet, grupet e interesit vazhdojnë të jenë të shqetësuar, edhe publiku nga ana tjetër, sepse kur riten edhe, le të themi, tatimin mbi fitimin për pagat, aty të gjithë qytetarët stepen. Megjithatë, ndoshta në një diskutim tjetër javën që vjen, mundet gjë ta. 95% ju është ulur, not. E, popullsisë, kështu që... Do duhen parë edhe këto shifra, do duhen ripar këto shifra, se kemi një... Nuk është ripari, do më thënë, ajo është një... Kemi një instat të rritë, një me shifra të tjera. Ajo është fakt, nuk është statistikë. Kuptoj. Ju falenderoj, zotrinj, për gjitha mendimet që dhatë sot në watching. Ju falenderoj ju të ndëruar të leshikues, do të rishemi nesër në të njëjtën orë. Natën e mirë.